E di që ty ka gja tërsien. Mirë dënë. Lindane, se po mundësi nësë më përfshin që se seme. Me butë e në të folë, zamër. Po me busin po përmenda më jam, kështë të lutëna, për dore sonë nuk përfshin asë një debat, nuk i thëmë Linda, është Linda, është ti mu. Unë sa është ti ki bo di shka, bishë përthëm të tërqet. Po, ti e kama përmenda Linda. Veç prezenta asaj të tërqet. Momenti që jetë të thonë, edhe Santjana e vjen që jetë të më përfshi edhe mu, në nuk përfshi kërën dhe bëhatë, e s'disot. Prezenta jo të e tërqet, djallin. Linda, është Linda, është shkove, se tërqet. Se nuk shkove të blero për me ndimu për kongë, për shkove të Linda. Qka? Për kongë me ndimu, se shkove të blero për Linda. Hai, Azam, qa po thue? Ja kum po do kong shto që i ka shkru, më kam pëlqy. Okej. Shoku shokun. Sa? Do pytje... Jo, më rastom sa me gudzu, se si na të në betej, a verë. Si na të në betej, unë me santin që mos me gudzu. Shumë pali dhe të posë problem, për shambull, kërë kësh me santin, ti po dënë më në nëzit neve me posë dhe bakë kërë farë problem. Ti po nëzit, Allah. Jo, s'pë nëzit, kjo për mene në santin. Dojtarët e dopë zguzën mi thonë për shumë. Po, që për një është zitë dërë të... Edhe ti për të kësaj, ti për të kësaj zguzën santin, për shka... Ose, që shumë folë tërë? Për shmoj A përmena në jamë, pëse full palitë? Po tutën t'i thove, tutën. Po s'tash do banor dëpt, asë se cika me jamë, ose lejtar dëpt. Banor, lejtar njëjtë gati jamë. E okej, falderit, pro se së më paske po, pro që është të më paqe. Po s'ta përmena jamë, po se po këse palitë, që dyherë që këse palitë, ceve për Shqipën pa kur gjojë, po këse, po vesh po kishe me kështë. Po do me nëzitë në debatë. Jo, ati, në sekund, Lutna, në sekund, Linda, fole për sanë. Në sekundë, dhe qikë, djetore dëpt, që se shë vetin që ashtu e vazhda për me që. Se shë vetin, e anë pëse po folë, bro. Se po folë. Linda, e përmene emnin në santit dhe jaboni mësë ma përmene emnin mo, edhe i thash folë. Men, ama, ajo të tërqetë ty, vetë prezenca asaj të tërqetë ty. Shpirë të dëlshanë, kërë e shë. Këmë ki përthu mua për santit ashtë. Për santit, shpirë të dëlshanë. Mu? A, këtë të sinqertë. A, okej, mu për më qëka shpirë. Aha, okej, se deka, kretë. Dhe kemi sinqertë ashtë. Deka. E ti nuk e di ku shumë tërqetë mu. Te jo, sigurisht. E le di shumë mirë. Asë një herë. Te jo. Po s'kime po s'ku herë se kime dalë. Ka me të përcjel. Kam unë e kohën e botës e kam. Ska me do më bo horë. Për pa ka me të përstër. Unë zbona horë se ti o botë. Ti e ke bo vetën horë. Mun kishar të marrë me thonë, je e ka ju në jam. Publikët me mesit aja. Mun kishar të marrë. Pi vetës. Me të quj ty të dashurin tem. Help me God. Keshoj, koj. Që shbe djesë kojte? Se be djesë të e që atë në tavolina për shesh që atë në apucit të Shqipja me thonë. Qysh në apucit të Shqipja? Se në kumpi që kemi bështë të pështë të ditë? Se one du të me kërkesh të tavolina prom? Se one të kërkesh të tavolina prom vetë? Këm kesh se të smë të më nëzit mu. A kërkesh? Usë nëzita? Në sekund. Banofer, pak se kamerat e t'kam po krej që shkeragu. One, kur ka shon banina, thash populli pra. Kamerat kam po tytem shef mikrofonin e t'u sho. Moqëm kam po kamerat e t'ca, nësë kam sho asni banur. Edhe t'ka një vlajë malë, tejpi mikrofonit tanë. Ok, që t'ka një vlajë malë i qëta. Po. Jo, Adri ka kesh, edhe ka kesh, edhe ka kesh. Qka do me thonë që kum kesh onë, qka i bjerë kesh? Po, ke kesh vetë me qasë vjallë, ti vetë ke kesh. Që ma kesh onë onën e kum kesh onë, ha? Në me thonë paska orë mirë mua, po. Se kum shasë në banur të. Paska orë mirë. E kum ditë që kime përbërdojnë. Te që me mu asë nuk një fash jash, do me thonë vjen këto ma shonë onën. Ti e artë e tavolinë. Burë i 14 vjetë e shonë, ti kanë me nonë. Ti e banor, shëgjem të. Okej, unë jam banor, ti e banor. Mu e së më intereson a je i pita je i shpit. Ti bash me ganien, kini shoh, kini shoh për mi dhe të herë. Jo, s'kum shoh për mi dhe të herë. Jo, mos raj, mos raj. Je të punun po, mund që ja aprovën ti sajnë të dikullë? Mos raj, di që kime shqytu për ljo, për shqytu zohë, se të mësusi e shku djetë. Jesh më stanin, jesh më stanin. Jesh më stanin. Më kanë qa. Okej. Po është marrë po kërkujnë asikore... Po të publikesh me traftu dhe si bjarë hishë marrë. Po nëse kumë shokër kanë o i lirion. Unë nëse kumë shokër kanë, për vesh tina. Bashkë me ganijan. Po, po ganijan, ma sëpare ta një mastinja, kumë shokër. Pse po të tu, pras kumë shokër? Kumë shokër, po po më një që të kumë shokër, po të kumë kanë?
Po të thom shumë si njëri. Ke shoh? Fjala po. A më ke shoh? Po da. Gjithë për shosin këti, me fjallë, me dur. Shoh me nona, po. Edhe dur të rëshosin. Edhe ka do me thonë kjo që kënë kesh. Do me thonë e ke pranu. E ke pranu. E ke pranu, a? Po da, po. Do me thonë pranu. Te ke pranu vetë Allah, kur ke kesh, po kur t'karon me në që jenë loj, se më s'me shpesu për loj, jo, pa, gam, gam. Ti ke shonja jote, i bjenë që unë ti me mështi me shodhone, e dyta. Jo, në s'ku mështi këtë. E dyta i bjenë që unë mu bo nërvës. Jo. Kështu që ti asë nërvës më nëshme mbo, asë më nëshme mba këthy mu, a kesh jone, asë kesh e është problem jam. Ti së më nëshme ditu në mërana që shëm konë. Ti do me qit vidin pa fajshën vetë se këm keshon, a? Në më thonë logika jo te, si një 15 vjeqar, a ti ke kesh se e ke pranutë, a? Êshtë në regot, në më thonë. Për ty është në regot që dikush kesh edhe e ka pranutë, a? Ja, a më pranutë se ke kesh mu? Bëq, përdojnë pak me zhikë, do me thonë pak ma i zove shumë, si së debote edhe pa pak ma seriozë. Se këm shokër kanë tjetë. Ke shonë mu, ma ke shonë unë mu. Mu ma ke shonë unë atë Edhe se gabim e se qëtë. Po së mërzit në operatis. Po jemë, së mërzit. Po së mërzit, na. Je shku t'i ato e ke po që të vijë për loj. Edhe e shku ati kështë për presër. Se ta piki, po së mërzit në heshë. Si për kërgjës mërzit është? Ashtë 5 pore se do për këtë varpune. E di që ti shohën veç me dojnë për anë. Jo, shohën e. Nuk shohën. Se duron kërkan me shohën e Se gania shojke. Solide, ne, jo, jo, së më intereson mu që shokon. Njeri, shon edhe me vedi edhe, edhe, hes, solide, jo, hes. Kofini është, bëca, po kuptan, sa unë isha keq, po shamu, ty së pëmni, unë e përvejt i ty së pëmni, veç tim ke thonë që e kena shon. Po, dhe, këmë të, unë e të këmë thonë, vetë, unë e të këmë thonë, edhe kur bëj ka bëmë, dyta, edhe kanë shon, edhe kanë shon, edhe i kanë mshef mikrofonat. Njeri që një shtypim, nuk e mshef mikrofonin. Lutna, o konë vedijet plot, do më thonë ka sho me plot vedijet. Liliana, të lutem kontrolojë mikrofonin. One, asë që është një pikë, asë që këmë lalë mikrofonin. Nuk jashtë mikrofonit, dorën që është me zonë me dorë. Nuk është e vërtete. Êshtë shumë e vërtete se kamerë, 50 kamerë e kia. Ane dhe okej që janë njërë që të rinë atë, punën e vete kanë ato. Êshtë më stanin. Po, jam bo se e duna. Së është shfrytëzim për joj, bo që se te me mu në shosh. E dyta, qëshë më shonë, qëshë e shonë një njëri që se një? O vla. Në më thonë kësho. Me pëllot dhe dijmë kësho. Masë shpinë alkohol, pëse rrasës të njërë shqipinë alkohol. Pëse rrasës? Pëse vjenë. Në unë jam banorë... Në më thonë, ti kur të pinë, në më thonë, ti kur të pinë, unë e zdo të me të nejtë të ngata. Në më thonë, ti kur të pinë, unë e zdo të me të nejtë gati. Në më thonë, ganijat ka shoh 5 herë, ke kish, edhe unë e ku ma provu. O, pse ti? E pse ta shkohë, unë s'ko drejt, ganija ko drejt. Qështë? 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 Hish më stanin. Me stash mësik e doqështë. Jo, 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 hish më stanin, se krejt me rëmë. Bilat, ati praun, bile ma shumë i ka thonë, edhe ma shumë se ty. Sa ato e kumë një edhe hone. Një ka shumë 5 herë para meja, po më një. 5 herë ka shumë para meja. O, leje bre, leje a 5 herë edhe tërë. Leje është... Edhe hone kumë një. Shilegujen të bëjtë qëtashtë ty. Leje. Sma banë këmë shilegujen, se kur sma ka bom shilegujen. Edhe hone kam drejt me folë kur duone, edhe sa duone. Edhe adres sundër prita është në debat me ty, kjo ka pun me ty. Ti, që siletari që vjen këto, ja fshon nonat njërzë. Kune e kumë shonon për mështë? Ma ke shonon më nonën të ty, a jenë të këbukës ajo? A jenë O ti la, ti erdhën tavolina... Që shumë shumë, o shakolida jam, tavolina jam, në borra jam në shtratë. Shakolide kjo. Shakolide e shome me tavolina në salonën dhëmë gjumët. Shakolide. Apo më një që po thoma? Po ti që shë shoni njëri, ovlo, që shumë shonë mu. Po që ki ma aprovu, ovlo, më kësho. Kësho me nonë. Që që me bo? Të kalëzëj, që me bo. Po më kërsonë? Ishtë më stanin, të kalëzaj. Ishtë kërcënem. Qa më kalëzaj? Po më kërcënem? Nësë të utësh, marë si kërcënem, që është du shte? Pe ti, më të pikëm të arët, më të të vishë ma ishtë mikrofon. Ishtë më stanin. Po në veqë e aprovovë e ganis, edhe të menzës ke pritë me shku ati me mënë, këmë ka qa. Dhe me thonë njëre të shrojtë edhe të herë, edhe së bonome,
O buce, Rome ka diskutu edhe ma shumë me Ganin. Se ka sharu, po se ka sharu, me se ka sharu, Ganin shok, Ganin shok, dhe ti mu, mësajde mu këti të nditëm qaki qaki me më thonë. Që jo, për len Ganin me sotë. Se të vjen të nditëm thu qaki qaki. Me dishe që të përstaki. Qysh për sotë? E qysh të e shon njëri në sy edhe i thu qakia? E shon njëri në sy edhe i thu qakia? I thu qakia, shumë okej është për ty. Shumë është okej me shok. Po shakoli dhe më vlo shakum kesh. Po t'ja do më përzi mua, a kesh e a koja. Do me thonë, dësha me kajtë në ti kur të më shajsh. Po jo, zbështë të me thonë si kështë ka thonë. Po, e dihune ku du të me thonë. Ishë më stanin. Po ja, e dihune. E këj që ka thonë, këj ardi që ka thonë më sëmë shoja, a i ka vazhdu me shoja, qka i bjerë, jo? Ja, hajgare, konë, së këmë të dritu, asë kështë asë kërgja. Po ti nuk i hajgare me mu me shoja, se ti sëmë një mu, o bërë. Po, asë në me kërkan s'kam hajgare me shoja, kërën për një të shoja. Po, qështë me përdojrë për hajgare? Po, ka një anashtini kësa këtë vazhdi. Po, qështë me përdojrë ti hajgare në kërës nuk ti me mu nuk shoja. Unë të shona e me kërkan këtë, jo me ty. Po me asë në banu nuk shona këtë. Ja, ja, ti, pra më shajt e mu, qysh? Po të shajt e se gania të shajt e ty. Ti, ja, shtu për bërdor, mërën asë për bërdor, po thusë për shajt ty, mu më shajt e. Shka për bjen kja? Ty, më shumë. Të ndishtë ta që kështu ka të... Po së me të kuptu, ti se ti e ke shajt dikën. Edhe o bonome. A tu ka i këtë? A tu ka i këtë? A me. Jeste që ti ke bojë të shapet të publikës. Me të ljusim vetës të flanë të ne. Në e knoj edhe habu, unë jam ekspert e kështu që. Për sa, për kong? Për egg, sëpërt. Për me hongër bu. Gjeste që i ke bojë ti, mund kishar marrë më nëjtë. Mund kishar marrë më nëjtë këtë lojë. Sinqeresht, për me. Sinqeresht, për me. Për cilat, për samë? Gjeste që i ke bojë ti, din të vetë. Cëllat, hajtë të gjash, cëllat. Jumë pa publikisht, s'kom nëmboj me t'i përmen. Qa, pa petë për të ato për lidhë? S'ka nëmboj me t'i përmen. A të, nuk më dzirë të punë dzirë publiki pra t'gjast. Po ti qa full pa lidhë pra t'gjast tonë? Pra t'gjast më dzirë vlovi ma. Jo publiku. Am keni të t'hojt, se nuk lejot me sho. Jo me sho, po me ofendu s'lejot. Kurshet? Ti do me thom ke sho. Po të ofendoj mëre, pëse mos me të ofendu? Më ofendon? Në më thonë edhe me sho, më në shë? Nuk shoj, do të shoj, kë kanë asë banur se këmë shoj e shetë. Ke shoj djetë, që shmërë lo. Që shmërë lo, po rrën burri, burri allojt me rrëjtë. Së shmërë rrëjtë, më në të këmë, o në pëpranojt të zëti. Që shmërë lo, në ke shoj, e ke nëjë mikrofonin. Ua, më se justifikovë, lo, që a këmë bëne. A këmë kesh, as këmë kesh, ata aprove, as ta aprove. Shanë këtë pytja, lo, palive. Shmërë ti e në gjendje që shtu me po, po këmë tonë? Do me thonë me më shohë, me më bëzej, mua dhe onë me të këmë dërdhuja, po. Jo, me shfarë njësë në zitë e përdhunë, që kemë su shtonë. Në zitë e përdhunë, a qysh? A, në zitë e përdhunë që të kanë thonë atë, a, nëjse, okej. Më së vërë, që gjithë shka më nërë është me përdhurë të. E kërë më shëfë mikrofonin, mësë rraj. Po që kërë më shëfë mikrofonin? Po mësë rraj, se e kërë nuk gjisht në mikrofonit. Se kërë nuk gjisht në asë më ka interesu e pjesë ishë asë në moment. O, ilë. Se kërë më shëfë interesu ishë. Ti e kërë më shëfë mikrofonin. Jënë kamerat. Mësë bërtet. Kamerat jënë, Gania e ka shti mikrofonin në shëtë, ti e kërë më shëfë në kërë n Gjësyti këmë po, të dy dhe nga të një konë. Gjësyti këmë po, të dy dhe nga të një konë. Kush e ka falë? Te? Unë ja këmë falë? Gani në dhe këtoj, jonë vishë me mush nuk dhe nga të një konë. Sa një pas e falë? Kush e ka falë? Sa te? Edhe mu, do me thonë që më karëshin që janë së këmë shasë për... Po përdi sigur. Po ku përdi? Përdi sigur. Që s'këmë falë me ta? Përdi sigur dhe atë pjesë. Po këmë bashkë në kush është bashkë? Jo, është kem sam bashkë me Gërgan hiç. Vetëm me Gërun tani. Jo, vetëm më s'mja prish rati. Po mu bati ova ki për këtë fjalë thon falçatur se s'përzi tani. Jo, jo, më s'u mërzet. Jo, s'mërzet. Çka ke të thon Linda dorë? Zëto nesër. Nuk kam çaf me uri përsërit buci, e thash çfarë thash. Po s'niva se ke nxon me kish. Më s'u mërzet. Shtikim pa lidhje këtë. Çka ke të thon? Pikë parë, si këngëtare pa lidhje, e ka blerë bota. Okej. Anë do të si këngëtare pa lidhje. Pra hajde. Këngëtare pa lidhje, edhe për sa pa lidhje i për.